Pas aplikimit të dozës së dytë të vaksinës, çdo qytetar mund të nxjerrë patentën e vaksinimit në portalin e Albania, një lloj si nxirren certifikatat apo dokumentacionet e tjera, vërtetim i cili mund të nevojitet edhe në daljet jashtë vendit, ndonse deri më tani zyrtarisht nga Unioni Europian nuk është marrë një vendim i tillë. Të gjitha aplikimet e vaksinave, gjithë individi janë në sistem tek formulari e Albania njësoj si në dzirët certifikata personale ose certifikata familjare, në edhe kjo formulari i ose si mund konsiderohet patenta e vaksinimit me të dyja dozat. Të gjithë të interesumit, në do të mund paracitin e të këmjeku familjes, ose mund të atëzjarin edhe vetë këtë formular. Deri në këtë moment, në shkodër janë aplikuar rreth 25.000 doza vaksina pa komplikacionet të rënda. Dërnë këto momente janë aplikuar mbi 25.000 doza. Procesi normalisht po vazhdo shumë mirë, ka po të raste format leta të reakcione pas vaksinale ose format mesatare, por problemet rana nuk ka po të. Procesi po vion ku aktualisht moshat mbi 65 vjeq po kryen dozat e dyta të vaksinimet.